Ditën e djeshme, kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti serb Vučić u takuan me kancelarin gjerman Scholz. Megjithëse këto takime ishin organizuar të ndara për secilin nga liderët, një foto është publikuar në rrjet ku duken në një tryezë së bashku dy liderët, Vučić Kurti dhe Lajçak. Pikërisht për këtë gjë do të flasim sot më tepër në një lidhje të drejtpërdrejtë me gazetarin nga Kosova, Besnik Velia. Zot Velia, përshëndetje, mirëserdhët. Përshëndetje nga Prishtina. Atëherë, përse shkaktoi kjo foto kaq shumë reagime? Kjo fotografi ka shkaktuar reagime të shumta për shkak të qëndrimeve që kryeministri Kurti ka dhënë gjatë kohës sa ka qenë në krye të opozitës kosovare. Pra, kryeministri Kurti kishte vargazitur një sër kushtesh të cilat duhet plotësoheshin në mënyrë që kryte ulej në tavolinë me Serbinë për dialog. Cilat ishin komentet për secilin nga këta tre lider? Po, më shumë fotografia komentohej si rezultat i takimit ose i uljes në një tryezë darke bashkë të Zotrit Kurti dhe presidentit të Serbisë, Zotrit Aleksandar Vučić. Pra, qëndrimet në të kaluarën të Zotrit Kurti që nuk do të ulej në tavolinë me Serbinë dhe Vučićin për dialoguar për zgjidhjen e problemit në mes të Kosovës dhe Serbisë, pa kërkuar Serbia falje, pa u zbardhur fatit, pa zgjiturve, pa i kthyer dokumentat kadastrale dhe pa i paguar dëmet që i ka shkaktuar Serbia gjatë luftës. Pra, këto ishin disa nga kushtet që Zoti Kurti i kishte vendosur gjatë kohës sa kishte qenë në opozitë. Pra, kur pyetej se a do të merrte pjesë në dialog në rast se do të bëhej kryeministër, Zoti Kurti përmendte këto kushte. Dhe ato që kanë nxitur më shumë reagimin nga partitë që janë në opozitë aktualisht, pra Partia Demokratike dhe partitë tjera, është se Zoti Kurti në të kaluarën, kushdo që është takuar pra me presidentin Vučić, qoftë ish kryeministri Abdullah Hoti, qoftë ish kryeministri dhe ish presidenti Hashim Thaçi, pra Zoti Kurti nuk ka nguruar që të dankos me njollën e tradhtarit apo duke aluduar se në këto tavolina ku bëhullën po diskutohet për ndarjet Kosovës, për coptimin e Kosovës dhe gjërat tjera. Pra, këto janë deklaratat që Zoti Kurti ka bërë në të kaluarën dhe tani opozita aktuale po ja rikujton dhe po reagojnë lidhur me takimin dhe darkën e tij me presidentin Vučić. Gjithashtu, ulja në bisedime Kurti Vučić quhet e papranueshme në Kosovë. Apo ka disa kushte për të arritur deri aty? Po, unë nuk mendoj që është që ka buar që Zotri Kurti të ullet në tryezë me Vučićin, sepse ajo është kryeministri i Kosovës dhe, domethënë, është detyrim shtetëror që ajo të ullet me një fqinë si Serbia për zgjidhjen e problem që kemi prej vitesh. Pra, nuk mendoj që ka diçka të gabuar. Ndërkohë, edhe një pyetje të fundit, si komentohet në Kosovë ndërhyrja e ndërkombëtarëve në procesin e dialogut Kosovë-Serbi? Po, Kosova dhe Serbia po hasin në problem për të ulur në tavolinë. Pra, Zoti Lajçak, që nga korriku i vitit kaluar, dhe më thonë, ka bërë përpjekje që të kthej Zotrin Kurti dhe Zotrin Vučić në një takim të nivellit të lartë. Pra, për këtë është angazhuar edhe shefi diplomacisë së BE-s, Zotri Borel, por dëmën ka qënë e pa mundur që të aranjohi një takim i tretë me Kurtin dhe Vučićin në Bruxelles. Pra, sepse takimi i fundit kishte përfunduar me fyerje dhe kishte pasur tensione. Pra, duke parë një ngërsht të tillë të bashkimit të Evropian, kemi parë Zotrin Scholz, i cili ka dalë në skenë me një ftesë për dy liderët, i ka ftuar në Berlin dhe ka aranjuar dhe një takim bashkë me Lajçakun. Pra, kjo ftesë e Zotit Scholz vjen në një kohë kur Gjermania është duke çaluar sa i përket asaj figurës që momentalisht është krijuar në politikën e jashtme si rezultat i raporteve që liderët gjerman, presidenti ka dhe ish presidentet kanë pasur me Rusinë, shkaku i situatës në Ukrainë. Pra, unë mendoj që Gjermania me këtë ftesën për liderët e Serbisë dhe Kosovës për një takim në Berlin është si rezultat i një përpjekje për të treguar se Gjermania megjithatë është një shtet i cili është interesuar që në Evropë të ketë stabilitet dhe që të synojë zgjidhjen e problemit në mes të Kosovës dhe Serbisë. Mirë, Zoti Velia, faleminderit që ishe sot me ne. Faleminderit shumë.